my name not Tommy was. Qyteti Durrësit po shkon drejt një kolapsi urban. Mungesa e parkimeve është kthyer në një nga shqetësimet e përditshme të qytetarëve dursak. Trotuaret në lagje të ndryshme të qytetit janë kthyer në vend parkime për automjete të shumta të vendosura vend e pa vend. Siç mund të shihet qartë nga pamjet, drejtues të automjeteve nuk hezitojnë të parkojnë makinat mbi trotuar, duke krijuar vështirësi për lëvizjen e qytetarëve. Për pasoj, këta të fundit po përballen me një situatë as pak të këndshme. Pasi në rasin më të mirë, u duhet të kalojnë në radhë për një në trotuar, dhe në rasin më të keq, të ecin në asfalt duke u ruajtur nga automjetet që u kalojnë shumë pranë. Nuk na duket normale se ne kalimtarët kalojmë atje aty makinat, në trotuar rrin makinat, dhe ne ku të kalojmë? Është e tmerrshme. Njerëzit nuk kanë ku të ecin. S'kan ku të ecin njerëzit. Rrezikot i dhe qytetarit? Patjetër. Akoma nuk po zgjidhet se kush organ duhet merret me këtë punë. Po afërmenë si s'më duket normale. Rrezikohet jeta e qytetarit, po është puna që edhe s'kan ku i vënë. Nuk është normale. A rrezikohet jeta juaj në tillë situatë? As diskutohet ajo. As pak, nuk duket normale. A duhet ndryhet nga ana e strukturës? Sigurisht duhet, patjetër. Absolutisht s'më duket normale, po s'kemi çuba. Se edhe po ju fole, të kthej një përgjigje që nuk e meriton të ta thonë. Kështu që i durojmë. Pjesa më e madhe e trotuarëve janë të zonë nga shitësit ambulant, nga makinat apo edhe... Shiko, edhe shitësit ambulant kapin pjesë të trotuarit, po më madhe është që kapin makinat. E mira është sa më e gjertë jetë trotuari, aq më mirë është për ne, sidomos për ne pleqet. Edhe ecjen nuk e kemi normal, si i thonë, po dhe mbrojtja na mungon. A duhet largohet makinat nga trotuari me qëllim që qytetarët? E mira është të largohet. E mira, të kenë vendin e tyre, se edhe ata bëjnë halli, po duhet të kenë vendin e tyre të definitiv, jo sot këtu e nesër andaj, po të kenë vend definitiv edhe ai vetë sistemohet atje, mbie mua më gjatë. Ndonë se për vite me radhë, bashkia e qytetit ka lançuar projekte të shumta që kanë të bëjnë me disiplinimin e trafikut apo dhe me ndërtimin e parkingjeve të nëndeshme, asgjë nuk është realizuar. Edhe këtë herë premtimet ashtu sikur se shumë të tjera kanë mbetur vetëm fjalë. Pasi dhe sot është e vështirë që të gjendet qoftë dhe një vend i vetëm parkimi. Përpasoj drejtuesit automjeteve detyrohen të parkojnë këto të fundit vend e pa vend, duke u përballur në shumë raste me masa administrative të efektive të policisë rrugore.